Nëse më lejoni ta zgjeroj pak më tepër bisedën, edhe se si janë kredit në 2019-2020, do të thonë janë zbutur, janë bërë më. Kam një tabelë që tregon fatikisht normat e interesit, normat mesatare të interesit në sektorin bankar, duke u nisur që nga 2008 deri në ditën e sotme kanë ardhur duke ulur. Po flasim për kreditim për shtëpi. Ka disa komponentë pse. E para, për shkak se depozitat kanë mbajtur një trend rritës në sektor bankar, e dyta, për shkak se ekzekutivi ynë kryesisht borxhin e vet është duke marrë jashtë Shqipërisë, në tregun ndërkombëtar, dhe kjo i lecon presionin për huamarrje të brendshme dhe i lecon bankat që të mund të financojnë sektor. Është fenomen global e ndryshëm. Pra para kohës pandemike ne ishim periudhën para për ne. Ngelen para për ishte periudha para lir. Ishte periudha para lir. Inflacioni ulët, normat interesit të ulta, pra kryesisht. Dhe normat interesit vazhdojnë të jenë të ulta, po të flasim për monedhën euro sot është 3.6%, pra kreditmarrja në lek për shtëpi. Ndërsa më falni për lekun 3.6, ndërkohë për euron 3.90. Këto quhen kredit të lira, le të themi në një term të thjeshtësuar apo mesatare. Në krasim, dhe kur themi janë norma të mira interesi, me çfarë i krahason? Do të shkojmë mbrapsht në 2011-ën. Me kohën më përpara, okay. Para 10 vitesh. Që ishin 7-8, 9-10, 11. Dikur ishin dhe po, ishin dhe 11 po, dhe 12. Dhe në të njëjtën kohë vetëm tani, vetëm këtë muaj, vetëm në fillim të majit, po shikojmë një Euribor pozitiv. Vetëm në fillim të majit, Euribori 12 mujor ka kalua pozitiv. Norma e investimit në euro në përëndime, ai që quhet Euribori, ka qenë negativ. Për ata që merrin kredi në euro. Për ata që investonin euro në BE. Dhe normalisht kjo transferohet normalisht dhe në kostot e sektorit bankar nëse do të lend, nëse do të japi në euro. Praktikisht i bazohesh në Euribor. Po kryesisht, uaja ipotekore është uafi me normë interesi fleksibël. Nuk japin bankat me normë fikse se nuk është interesi i tyre që të mbartin riskun e kurs. Dy vitet e para japin me normë fikse dhe pastaj kanë diku tek 3% do ta kenë për euro. Por këto shifrat e fundit Bankës së Shqipërisë dhe të Instatit, edhe që janë marrë në analizë nga monitori, nuk e di nëse kam grafik të ma ilustroj regjia dhe të më ndihmoj, por nuk jam e sigurt për këtë. Tregojnë që ka kaluar, domethënë është rritur shifra e kredive që merren në lek. Me thënë nga kredi në euro, ne marim kredi në lek tani. Dhe me thënë janë 3.69% kredit në euro, interesi mesatari kredive të reja për 2021-in, dhe 3.07 në lek, po dhe numri i atë që marim kredi për shtëpi është shumë i madh, 55-60%. Po, 55-60%. Pra 60% e portofolit sot, 60% e portofolit të kredive për shtëpi sot në Shqipëri është në lek. Është në lek. Shumë i që është në monedhën vendase.